është deklarata e ministrit të financave izraelite, që ka thonë se pa tjetër duhet të hidhet bomba atomike mbi popullin palestinez në Gaza, dhe 2-3 orë pas ti, njëri ndër këngëtarët dhe artistët më të njohur e Izraelit, që jeton në Tel Aviv, të e thot të njëjten, por për një vend tjetër. Për të shpëtuar Izraelin dhe hebrejt, thot bomba e parë atomike izraelite duhet të hidhet në Stambol apo në Ankara, që Turqia të zhduket nga faqja e vetë. Përse? Si lidhet Turqia me këta? Sepse Turqin vazhdimisht e shohin, që në fakt ka qenë, një shtet i cili i ka ndajtur shumë afër palestinezve. Raportet e Turqis të presidentit të saj Erdogan dhe të liderve të tjerë politik të Turqis me Hanien kanë qenë të shkëlqyera, sidomos nga vitit 2006, kur Hanie në bazë të fitores në zgjedhjet e lira bëhet edhe kryeministri i parë palestinez, jo nga Fatah, partia e Yasser Arafatit, por nga një krah politik tjetër. Turqia tani më shihet qartë se nëse jo me gjuhën dhe retorikën iraniane, ajo po bën përpjekjet gjigante për të ndalë luftën, për të mund Izraelin mbase edhe për t'i vënë udhëhecit politik dhe ushtara të involvuar në luftë para drejtësisë ndërkombëtare. Andaj thirrja për një bombë atomike mbi Ankara apo në Stambol, për te asaj që është dëshiruar apo është deklaruar më parë edhe që të sulmohet me bombë atomike edhe Teherani, nuk është diçka e papritur, ata të cilët i përcjellin në bazat ditore të quaj kështu deklaratat dhe levizjet politike që bëhen brenda Izraelit, Izraelitet të bazuar edhe mbi baza fetare të gjithë kombet e tjera përveç Izraelit dhe i quajnë Amalek, shtaz të cilat duhet të zhduken dhe të mbeten vetëm hebrejtë.